e pembe. Êshtë kjo një farë relaxi, një mesaj që e që ne jemi... Nuk është të kemi ndonjë rival për balë, që jemi të qetë. Kjo është mesajë në fakt që jo vetëm me këtë tentativë, unë me këtë mesajë që Zodirama ka për cilë për gjithë kërëtarët e bashkive, por edhe në, në VMC, a i dhe bashkë me drejtuasit e Parti Socialiste tentojnë të imëshojnë shumë i desë që nuk ka garë Ne, si futemi, po, ne futemi në zgjedhje për të sfiduar veten, pra në nënvlerësimi dhe në nënqmimi uh, i kundërshtarit uh, deri në ekstremitet për ta, për ta kompleksuar, uh, do theksoja, uh, një pjesë të madhe të kandidatve, uh, është, siç duket, është një taktik elektorale që Zodi Rama dhe Partia Socialiste për ndjek në këto zgjedhje duke përfituar sigurisht nga situata që Partia Demokratike ka kaluar gjatë këture dy viteve dhe po të shohim uh, të marim në analizë fjalimet e pothuese të gjithë drejtuesve politik të Parti Socialiste gjatë prezentimit të kandidatve, një fjali që e kanë pothuese të gjithë thonë nuk ka kohë për të marë kushe ka partina po kushe ka vullën, ne na duhet një kandidat që të bëj punën dhe kandidati që bëm punën është kë që ne dhe kemi okay. në kratë, kandidati Parti Socialiste. Pra, kur vjen fjala për të sulmuar uh, kandidatët e opozitës, si atyre të koalicionit bashkëfitojnë, por atyre të Partisë Demokratike e qënë në nivel në, në diskutimin në nivel politik, ndërsa kur vjen fjala për të folur për kandidatët e tyre, çështja është më shumë lokaliste dhe për probleme uh, vendore të komuniteteve ku garohet.